Sinjalizimi nisur para Morina. Morina goditja ti. Idenë e kundërshtarit e kuptoi plotësisht. Portieri Stivi Frashëri e priti penaltin e Blerind Morinës në fundin e ndeshjes. Gjithë futbolistët e Lirisë u hodhën në përçafim te gardiani i tyre. Megjithatë, Frashëri e kishte bërë një gabim gjatë pritjes. Asnjëra nga dy këmbët e tij nuk ishin në vijën e portës kur Morina gjuajti. Kështu penaltia u desh të përsëritej me vendim të gjyqtarëve. Morina nuk u tremb e sërishu përballë me Frashërin. Kësaj radhe sulmuesi i Dugazhinit shënoi anipse në tentimin e dytë. Prandaj ekipi nga Klina triumfoi 2-1 në ndeshjen dramatike të Albi Superligës. Golin e parë të takimit e realizoi Iliasa Zulfiu në pjesën e parë. Liria kishte barazuar kur Rigon Spahiu shënoi. Fitore të rëndësishme në xhiron e 21 arriti Llapi. Llapianë triumfuan me lehtësi ndaj Fush Kosovës në udhtim. Fitoria 3-0 ata i bën djegësit më të afërt të kryesuesit Ballkani, pasi qëndrojnë vetëm një pikë prapa kampionit aktual. Tre golat për legjendat ndaj Fush Kosovës i shënuan Hamdin Amani, Muhammed Hyseni dhe Iler Blakqori. 3-0.